Përshëndetje, po ndisni edicionin e mesditës, unë jam Jeta Kasemi. Një operacion i gjerë kundër krimit të organizuar po vijon në disa qytete të Shqipërisë. Prokuroria e posaçme ka lëshuar 30 urdhër arreste në Tiranë, Elbasan dhe Durrës në vijim të operacionit Plumbi i Art. Është lëshuar urdhër arrest për ish gjyqtaren e Elbasanit, Pajtime Fetau, ABC News mëson se urdhër arresti janë lëshuar edhe për antar të fisit Çopja, por për këtë ngjarje edhe ngjarje të tjera, për të komentuar dhe për të marrë më tepër informacione, do të lidhemi me kolegun Erval Via më njëherë. Ermal, të përshëndes. Flasim për operacionin Plumbi i Art. Mësuam se një urdhër arrest është lëshuar nga SPAK për ish gjyqtaren e Elbasanit Pajtime Fetau, gjithashtu edhe për antar të familjes fisit Çopja. Çfarë informacione të tjera mund na japësh? Jeta, sikundur e kemi raportuar dhe në lidhje tona të mëshme, është një operacion i zhvilluar nga ana e prokurisë së posaçme, ku janë lëshuar të paktën 30 masa sigurie për njerëz të përfshirë për ngjarje të rënda kriminale. Në orët dhe në minutat e vijim kemi mundur të zbulojmë edhe detajet të tjera, kjo sa i takon në fakt këtij operacioni, ku të paktën prokuroria pretendon se janë zbuluar 6 vrasje të ndodhura më herët në qytetin e Elbasanit, Rogozhinës apo dhe në qytetin e Beratit, duke bërë të mundur kështu zbardhjen e këtyre ngjarjeve dhe identifikimin e autorëve. Si duket, në fakt prokuroria posaçme është ndihmuar fillimisht nga bashkëpunëtorët e drejtësisë që kanë treguar të dhëna të tjera për të zbardhur ngjarjet kriminale. Është një operacion i vyeshmërisë së operacionit Plumbiar, një operacion i zhvilluar pas arrestimit të Nureddin Dumanit dhe bashkëpunimit të tij me drejtësisë, e më pas edhe me arrestimin e personave të tjerë, siç ishte edhe Eriona Libej apo dhe persona të tjerë të cilët pranuan të bashkëpunonin me drejtësinë, siç ishte edhe Skerdi Tase. Për gjitha këto, prokuroria posaçme ka dalë në konkluzionin duke lëshuar të paktën 30 masa sigurie për personat e përfshirë, mes të cilëve dhe ish gjyqtaren e Elbasanit Pajtime Fetau, ku kjo e fundit do të hetohet deri në këtë fazë në fakt me masën e arrestit shtëpiak, ku dyshimet janë se mund të ketë ndihmuar apo të ketë favorizuar persona të caktuar, kryesisht qytetin e Elbasanit, për t'i favorizuar dhe për t'i leksuar në masa sigurie apo në proceset ndryshme gjyqësore. Ndërsa antar të fisit Çopja, prokuroria posaçme ka lëshuar disa masa sigurie, por nga ajo që kemi mësuar është se disa prej tyre ndodhen në Dubai dhe nuk është bërë mundur ekzekutimi këtyre masave të sigurisë. Përveç këtyre personave, masa sigurie janë lëshuar edhe për dy efektiv policie si të implikuar në ngjarje të rënda kriminale, por edhe për zëvendës drejtorin e burgut të Bradasheshit në Elbasan. Do të shohim në orën vijim se kush është roli këtyre personave në atë që cilësohet si vazhdimi i operacionit Plumbi i Art, ku janë, sikundër kemi përmendur, janë lëshuar 30 masa sigurie për të cilat policia e shtetit është duke kryer operacione për ekzekutimin e tyre. Ermal, flasim edhe për prokurorin e Vlorës Aurel Zarka, të arrestuar një ditë më parë me urdhër të SPAK, tashmë i pezulluar dhe gjithashtu ai do të njihet me masën e sigurisë. Seanca për Aurel Zarkën është parashikuar të nisë tani në orën 12 në gjykatën e posaçme, ku ai dyshohet për disa vepra penale, siç kanë qenë ushtrimi ndikimi i korrupsionit apo dhe disa vepra tjera penale. Nga hetimet e prokurisë ka rezultuar pikërisht se Zarka të ketë ndikuar kryesisht në çështjen e Toyota Yaris-it, një çështje e nisur prej vitit 2018, ku në vendin tonë u kap një sasi prej 3.4 milion euro, ku prokuroria posaçme ka dyshime se pikërisht Zarka të ketë ndikuar tek njerëzit e drejtësisë, të cilët kanë nisur fillimisht me regjistrimin e këtij hetimi, më pas kjo dosje ka përfunduar fillimisht është nisur fillimisht në prokurinë e Durrësit dhe më pas nga prokuria e Durrësit është transferuar në prokurinë e krimeve të rënda, pasi në atë kohë kishte dyshime se kishin bënë me një grup të struktura kriminal, por edhe me pastrim parash. Por nga hetimet e prokurisë në atë kohë rezultoi se nuk kishin të bënë me këto dy vepra penale, duke shpallur moskompetencë dhe duke deleguar dosjen në prokurinë e Tiranës për akuzën e mosdeklarimit të ollave në kufi. E më pas kemi edhe një hetim pasuror sa i takon personave të përfshirë, por që hetimi u pushua. Për gjitha këto procedime penale të nisura nga gjykata dhe prokuroritë, ka dyshime se pikërisht Zarka, nëpërmjet edhe personave të tjerë, siç është avokati Radovan Çela apo edhe ish agjentja e prokurisë së krimeve të rënda Eriona Daupaj, të ketë ndikuar tek njerëzit e drejtësisë për të lehtësuar, po themi, pozitat e personave të përfshirë.
Deri në këtë fazë, prokuria posaçme ka të arrestuar Aurel Zarkën dhe të dyshuar tre persona të tjerë të cilët janë shpallur në kërkim, ndërsa hetimet vijojnë edhe për zbulimin e personave të tjerë të cilët mund të kenë ndikuar apo mund të jenë korruptuar, le të themi, nga këta persona për të lehtësuar pozitat e personave të përfshirë. Gjithashtu, përveç dosjes Toyota Yaris, Aurel Zarka është dyshuar në fakt edhe në lidhje me hetimin pasuror të nisur ndaj Suel Çeles, ku të jetë favorizuar ky i fundit apo të ketë ndikuar tek personat e tjerë të cilët kanë patur në dorë dosjen e Suel Çeles, e gjithashtu edhe në rastet e kultivimit të kanabisit apo edhe në rastin e favorizimit të një shtetase që ishte dënuar për akuzën e vjedhjes. Për gjitha këto vepra penale, prokuria posaçme ka bërë përgjegjës dhe le të themi Aurel Zarkën dhe tre personat e tjerë, ndërsa këmbgur se vijojnë hetimet për personat e tjerë të përfshirë. Nga ajo që kemi mësuar në fakt bëhet fjalë për një numër të madh të personave, kryesisht në sistemin e drejtësisë, të cilët të jenë, po themi, në fazë verifikimi nga ana e prokurisë posaçme, kjo sa i takon po themi përfshirjes së tyre në veprimtari të dyshuara kriminale, por do të presim në orë në vijim, po themi, veprimet hetimore të prokurisë së posaçme. Ditën e sotme ndaj Aurel Zarkës, përveç caktimit të masës sigurisë, ajo të arrestit në burg që do të mbajtë në gjykatën e posaçme nga gjyqtari Erjon Bani, është zhvilluar një tjetër proces, le të themi, në Këshillin e Lartë të prokurisë, ku ai është pezulluar nga detyra për shkak të arrestimit. E gjithashtu ditën e sotme Këshilli i Lartë i prokurisë ka emëruar dhe dy prokurorët e posaçëm që plotësojnë kështu trupën për 20 prokurorësh në prokurorinë e posaçme, siç është prokurori Anita Jella, e cila më herët mbante postin e prokurores e kryeprokurores në prokurorinë e Durrësit, si dhe prokurori tjetër Bledar Maksuti që vjen nga radhët e prokurisë së kryeqytetit. Ndërsa nuk është emëruar prokurori Ndini Tavani, ku ky i fundit sipas komisionit të ngritur nga ana e prokurisë së posaçme nuk plotësonte kriteret e pasurisë dhe pastërtisë të figurës për të qenë pjesë e prokurisë së posaçme, por kjo nuk do të ndalojë që të vijojë detyrën e në prokurinë e kryeqytetit. Erman, të falenderoj për të gjitha informacionet në lidhje me këtë çështje. Policia e Tiranës ka zbardhur rrëmbimin e 35 vjeçarit Ervis Xhixho në janar të këtij viti. Lidhur me këtë ngjarje, sektori i krimeve të rënda në policinë e Tiranës ka arrestuar Aleksander Osmani, 37 vjeç, dhe Artan Piraçi, 50 vjeç, ndaj të cilëve gjykata ka caktuar masën e sigurisë së arrestit me burg në mungesë. Ndërkohë është bërë ekzekutimi i masës së sigurisë arrest në shtëpi për Naim Qarri, 52 vjeç, Sajmir Kolaveri, 42 vjeç, dhe Adzmen Metkola, 46 vjeç. Gjykata e Tiranës ka caktuar masën e sigurisë arrest me burg edhe për Hektor Gjeçukën dhe Fredi Ketën, por pas kontrolleve nuk janë mundur të gjenden dhe janë shpallur në kërkim. Nga hetimet ka rezultuar se këta shtetas në bashkëpunim me njëri tjetrin i kanë hequr lirin 35 vjeçarit Ervis Xhixho dhe kanë kanosur atë për dhënje pasurie. Hektor Gjeçuka, i cili dyshohet jetë organizatori i këtij rëmbimi, është shpallur në kërkim edhe për operacionin Revanshi. Ai ishte kontaktuar nga Ervis Martinaj për të vrarë Durim Bamin në Nikël. Një vit e gjysëm pas arrestimit, Belgjika ka pranuar ekstradimin e Leonard Dukës, një nga emrat më të kërkuar të drejtësisë shqiptare. Ai njihet si kreu i klanit Duka, të cilët kanë qenë të skeduar si grup i strukturuar i trafikut të drogës Shqipëri-Gjermani. Për arrestimin, ekstradimin e tij, është dërguar një grup i posaçëm nga reparti Renea. Belgjika ka pranuar kërkesën e prokurorisë së posaçme për ekstradimin e Leonard Dukës, një nga personat më të kërkuar të operacionit Revanshi, ku në total u lëshuan 50 urdhër arreste ndërsa u goditën 7 grupe kriminale. Duka u arrestua në Belgjik në shkurt të vitit 2023, ndërsa ABC News mëson se Shqipëria ka dërguar një grup të posaçëm nga reparti Renea në Belgjik, të cilët do të bëjnë të mundur shoqërimin dhe sjelljen e tij në ditët në vijim në vendin tonë, për të përballur me akuzat e ngritura nga SPAK. Leonard Duka njihet ndryshe edhe si kreu i klanit Duka, të cilët kanë qenë të skeduar si grupi strukturuar i trafikut të drogës nga Shqipëria drejt Gjermanisë. Ndërkohë, sipas dosjes hetimore të SPAK, klani Duka njihet edhe si armiqtë e betuar të Ervis Martinajt, që rezulton i zhdukur që prej vitit 2022, fati të cilit ende nuk dihet. Kreu i klanit Duka, Leonardi dhe Ervis Martinaj më parë kanë qenë miq dhe ortak në biznesin e lojrave të fatit, përplasja për biznesin e Bixhozit, nga ku qarkullonin shuma të mëdha parashi ktheu ata në dy armiq
me përplasje të ashpra me përpjekje për të eliminuar fizikisht njëri tjetrin. Martina i akuzon vëllezrit Erlis dhe Leonard Duka për vrasjen e Santiago Malkos, pasi ky i fundit rrëmbeu babain e tyre. Përgjimet në dosjen e prokurorisë së posaçme zbuluan se Leonard Duka, pasi dështoi të eliminonte Ervis Martinajn, dyshohet se porositi vrasjen e Santiago Malkos, krahut të djathtë të Martinajt. Për këtë vrasje Martina ishte i vendosur të merrte hak dhe kërkonte me çdo kusht eliminimin e Leonard Dukës dhe rrethit të tij të ngushtë, si Elvis Gaçajn dhe Altin Gegën. Për këtë ajo ofroi shumë të mëdha parash, deri në 1 milion euro. Pas votimit një ditë më parë në parlament, ministrat e rinj bën betimin këtë të mërkurë përpara presidentit të Republikës Bajram Begaj. Piero Vëngu, ministri i mbrojtjes, Petrit Malaj, ministri i financave dhe Ervin Hoxha, ministër i brendshëm, pas betimit nisin zyrtarisht detyrën. Betimin e bëri dhe Tauland Balaj, që pas shkarkimi si ministër i brendshëm, mori detyrën si ministër i shtetit për marrëdhëniet me parlamentin. Ndryshimet e reja në kabinetin qeveritar, kryeministri i propozoi të dielën në punimet e Kongresit të Partisë Socialiste dhe ato votuan në parlament të martën mes tensioneve që krijoi opozita. Këto ndryshime në qeverinë Ramo votuan të martën në një seancë që u zhvillua me zhurmës dhe kaosit të shkaktuar nga opozita. Pavarësisht kundërshtive, opozitë dhe mazhorancë u bën bashkë për shkarkimin nga detyrat të Tauland Ballës. 6 deputetë opozitës kanë mbështetur propozimin e kryeministrit Rama, ndërkohë nga radhët e Partisë Demokratike, Lulzim Bazha, Gazmen Bardhi dhe Flutura Açka kanë votuar kundër shkarkimit nga posti i ministrit të financave Ervin Mete. Zoti Bardhi je përjashtuar nga seanca, nuk mund ta marrësh fjalën. Jo, s'mund ta marrësh fjalën për procedurë. Me skenarin të vjetër të opozitës ku vendi ka miratuar ndryshimet në qeveri. 84 pro, 2 kundër, asnjë abstenim për vendimin mirator. Zoti Tauland Balla, ministri i brendshëm, shkarkohet nga kjo detyrë. Opozitë dhe mazhorancë janë bërë bashkë për shkarkimin nga detyrat të ministrit të brendshëm. 6 deputetë të opozitës kanë mbështetur propozimin e kryeministrit Rama. Me vullnetin e deputetes Nebiaj, por pa qënë prezencë në këtë seancë, edhe Jorida Tabaku dhe Lulzim Basha kanë qënë pjesë e votimit. Po ashtu Gazmen Bardhi që u përjashtua nga ky sesion një posaçëm parlamentar, dha voton për mes saj. Mbyllet votimi. Në radhët e Partisë Demokratike, Lulzim Basha, Gazmen Bardhi dhe Flutura Açka kanë votuar kundër shkarkimit nga posti i ministrit të financave Ervin Mete. 78 pro, 2 abstenim, 5 kundër projekt vendimi mirator. Zoti Ervin Mete, ministri i financave, shkarkohet nga kjo detyrë. Por për një tjetër demokrat, përfaqësimi i qytetarëve në tryezën e deputetit bëhet i tillë. Lindita Nikolla drejtoi për herë të fundit seancën. Elisa Spiropali u votua në vend të saj me 75 vota pro dhe 4 kundër. Vendin e nën kryetarit të kuvendit do ta mbaj Bledi Çuçi, i cili u zëvendësua si kryetar i grupit parlamentar nga Niko Peleshi. Po ndiqni edicionin e mesditës. Vjen nën kontroll flakët në Lezhë. Forca zjarfikse, efektiv të forcave të armatosura dhe punonjës të bashkis për gjatë të gjithë natës fikën vatrat e zjarit në Shëngjin. Ndërkohë dhe flakët e shfaqura në orët e para të ditës në Kodër Marlekaj, por shkojnë drejt shuarjes. Aktive kam betur një vatër në malin e Kakariqit midis fshatit Zojs dhe Kukul, por era që vion të frye fort favorizon reaktivizimin e flakëve. Arsye kjo që ka angazhuar në teren në monitorimin e situatës 300 efektiv të forcave të armatosura dhe 100 të bashkisë. Në mbështetje të tyre po punojnë për shuarjen e flakëve edhe 2 avionët italian. Administrator i një rezorti në Lezhë, Ilir Koprani, thotë se janë ndjekur 2 bare në plazh. Ai tregon situatën me të cilën u përballën. Ne kemi pasur disa dëmë tek bizbarët këtu edhe tek shazllonët, por si shpesh shihni edhe vetë gjithçka është duke u kthyer në normalitet. Fatkeqësisht edhe koha ishte në anën e zjarrit, domethënë kishte një erë shumë të madhe që i ndihmoi zjarrit të përhapet me një shpejtësi jashtëzakonisht të madhe. Gjithçka ka ndodhur brenda sekondave, ishte e pamundur ta dije se nga vjen te zjarri. Kishte momente kur sa plasta atje, sa plasta atje, domethënë ishte një situatë kaotike, po them prap fal zjarfikësve të gjithë Shqipërisë, situata veç si duket është hyrë normalitet, pushtues kanë filluar që të vinë sot duket krejt situata tjetër.
është e kuptueshme, pushuesi kopi pak paniku se ishte një zjarr aq i madh, normalisht janë largu, por se kanë filluar gradualisht edhe ata që kanë qenë, që kanë ikë dje kanë filluar të rikthehen, kurse edhe pushuesit që kanë prenotuar për ditën e sot me vesë kanë filluar të vinë edhe shpresoj që prej nesër gjithçka do të jetë normalitet dhe shëngjini të kthehet ajo bukuria me njerëz siç ka qenë para dy ditësh. Një fabrik për prodhimin e këpucëve në fshatin Picar pranë autostradës Tiranë-Durrës është përfshirë nga flakët. Zjarfiksit po punojnë për shuarjen e zjarrit, deri tani policia raporton vetëm për dëme materiale. Të pranishëm në fabrik në momentin e zjarrit kanë qenë rojet të cilët kanë mundur të largohen pa u dëmtuar. Dyshohet se shkak i zjarrit ka qenë një shkëndijë elektrike, ndërsa grupi hetimor po punon për sqarimin e situatës. Dhe kështu për mbyllim edicionin e mesditës, unë ju rikujtoj se mund të na ndiqni në web faqen tona bcnews.al, gjithashtu ju ftoj të na ndiqni edhe në radio në frekuencën 105 FM. Pas pak do të jeni me kolegen Kassandra Pali në Sport Center. Bashmirëpafshim.